الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وزام ملزمنا كتاب التوحيد تناوتوري الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، مش بيجي من الشيخ صالح الفوزانت حفظه الله. Kemi mërrit tema ku autori rahimahullah ka than men e ta' bab men e ta' al-ulema'a wal-umara'a fi tahrimi ma e hallallah wa tahlili ma harramallah faqadit të khadhahum arbaben. Dhe më than, kush ju bindet djetarve ose prijesve në logaritjen haram të asaj që Allahu e ka leju, ose në logaritjen halal të asaj që Allahu e ka ndalu, atëherë ai, ata djetarë dhe pushtetar, i ka bën të adhuruar. Do me thonë, nëse një djetar, ose një pushtetar, prijes, e bën halal haramin, ose e bën haram halalin, edhe njëri, ai që i bindet, dhe më thënë, edhe e pranon këtë ligjvanje prej ti, ai e ka bën atë të adhurum përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe më thënë, me këtë tem, autori rahimahullah, ka dashtë me tregu se bindja ose pasimi është një loj i badetit, dhe më thënë bindja ndaj urdrave edhe ndalesave të Allahut edhe pejgamberit sallallahu alejhi wasallam është i badet ndaj Allahut, edhe pasimi i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam është i badet ndaj Allahut. Edhe në qofë se kjo bindje ose kjo pasim, dhe më thënë, bëhet në kundrështim me atë që ka urdhru Allahu edhe pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, atëherë ajo bëhet ibadet ndaj atij të cilit i bindet njeriu ose të cilin e pason përveç pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, do të thënë këtë temë ka dasht me tregu autori se bindja është një lloj i adhurimit, ibadetit, dhe ka dasht me tregu se bindja duhet mu vecu edhe duhet të jetë, dhe thot, vetëm për krijuesin subhanahu wa ta'ala, dhe të tregoj, dhe më thonë, se nuk ka bindje ndaj askujt prej krijesave, përveç nëse është brenda suazave, dhe më thonë, të bindjes ndaj Allahut të madhërisëm. Këtu, pastaj ka thonë autori, rahimahullah, Qale ibn Abbasin, radhiallahu anhuma, يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء. دمثان كثان عبد الله بن عباس رضي الله عنهما كان فريك سا دوت يزبريسين وسا دوت يبين غور بري تشيلت. أقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، مثلا أنا يثام كثان إدرقومي الله صلى الله عليه وسلم، وتقولون قال أبو بكر وعمر، كرسي يثاني ka than Ebu Bekri, ka than Omeri. Thëtë, Abdullah ibn Abbasi radhiallahu anhuma, në një rast, në haqë, ka debatu me disa njerës, dhe u ka than se haqëi të metu është prej sunetit pengamerit sallallahu aleyhi vesellem, edhe u ka të regu se pengamerit sallallahu aleyhi vesellem ka urdhru për këtë lojit haqëit. Kurse ata që e kanë kundrështu, i kanë thonë, e kanë dalu Ebu Bekri, e kanë dalu Omeri, radhiallahu anhum e gjmein. Kurse Abdullah ibn Abbasit, më thënë, e ka pru argument sunetin, e ata e kanë pru argument fjallën e Ebu Bekrit edhe Omerit. Prandaj këtu, Abdullah ibn Abbasit ju ka të regu se në rast këtil, është duhet me pas frik edhe pritet se mundet me zbrit hidrimi edhe dënimi Allahut subhanahu wa ta'ala prej qiellit,
dhe më thënë, dënim i shpejt, pra në dunja, edhe dënim poshtrus për njerëzit, nëse ata i japin për parësi fjales dikujt, dhe më thënë kujdo qoftë, qoftë aje dhe Ebu Bekri edhe Omeri, radhjallahu anhume, nëse i jepet për parësi, dhe më thënë të dikujt tjetër para fjales së pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, sepse besimin pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem obligon ose detyron që njeriu ta pasoj pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem edhe t'i jape përparësi fjales së ti për para fjales gjithkujt tjetër. Dhe më thënë nëse kjo vlen edhe për njerëzit më të mirë të umetit mas pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem që janë Ebu Bekri edhe Omeri radhiallahu anhuma, atëherë kuptohet se kushdo tjetër mas tyne, dhe më thënë fjale atyre është edhe më e pavlefshme ose edhe më e duhet vi më pas fjales së pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe më thënë me këtë ether, dhe më thënë transmitim nga Abdullah ibn Abasi, tregohet se bindja ndaj dietarve dhe pushtetarve në kundërshtim me udhëzimin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam është haram, edhe se bindja ndaj dietarve dhe pushtetarve në kundërshtim me shëriatin e Allahut, dëmë thënë, është diçka që e siel dënimin. Qoftë, dëmë thënë, dënim kolektiv, nëse në shumicën e shoqëris, dë thëtë ka kundërshtim të rrugës që ne ka obligu Allahu, ose që ne ka sëqaru për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, atëherë pritet dënim për shoqërinë. E nëse ka, dëmë thëmë, në kundërshtim prej individve, do thotë pritet dënim. Pra, dënimi pritet për atë që kundërshton urdhënin për nga merit sallallahu aleyhi wa sallam, ose urdhënin e Allahut subhanahu wa ta'ala, qoftë në vetë vetët ti, qoftë edhe si shoqëri, dëmë thëmë, nëse kundërshtojnë përgjithsi rrugën që ua ka obligu Allahu subhanahu wa ta'ala. Dëmë thëmë, prej këti aferi përfitohet në një obligimi ose detyrimi i dhanjes për parësi të fjales në pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem para fjales të gjithkujt tjetër. Në dy, se kundrështimi i udhëzimit pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem e sjell dënimin, si që thashë dëmë thënë, ose për individin që kundrështon, ose për shoqërin që kundrështon, dëmë thënë, udhëzimin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Pastaj ka thënë autori rahimahullah, wa qala Ahmed ibn Hanbal, do të thënë ka thënë Ahmed ibn Hanbal, i cili është imam i njohur, Ahmed ibn Muhammad ibn Hanbal, ka vdekur në vitin 221 pas hijretit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është do thotë imam i madh i umetit, i madh i që llogaritet imam i ehli sunetit në të gjitha kohrat, rahimahullahu ta'ala. Thot ka than, ajibtu li qaumin, arafu l-isnada wa sihhatahu, dhe më thanun, ka than, habitem me disa njerës që e din vërtetësin e senedit, dhe më than, zinxhirit hadithit, pastaj jedhëbu në ila ra'ji Sufjan, edhe e lan hadithin edhe marrin mendimin e Sufjanit. Sufjan, du të dhe ka pas për qëllim, Sufjan ibn Said e Thauri, rahimahullah, du të dhe imam, Zahid, i Badetgji, djetar i madh, i fikhut, i hadithit, edhe ka qenë, du më thënë, prej djetarve madhë besushëm, edhe i ka vdek në vitin 161, Allahu e mëshiroft. Du të dhe ka thënë imam Ahmedi, habitem si ka mundësi, se i kam thënë disa njerës e lëm hadithin edhe e marrin mendimin e Sufjan e Thaurit, rahimahullah, ose të filanit prej djetarve të fikhut. Edhe prandaj e ka thënë unë habitem si ka mundësi që disa njerës ta din thëtë senedin edhe vërtetësin e ti, dhe më thënë e din se ky hadith e ka senedin e vërtet. Kurse kur
kur tjetë senedi i vërtet, zinxhiri i transmetimit tjetë sahih, du me thonë se ajo është fjalë e vërtet e pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem. Atëre si ka mundësi që e lanë fjalën e pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem edhe e marrin fjalën e dikuj tjetër. Edhe në vazhdim ka thonë, Wallahu ta'ala yaqul, du me thonë kurse Allahu i lartësuar thotë, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ Do të thënë le të kenë kujdes ata që kundërshtojnë urdhrin e tij, do thotë urdhrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë ata do t'i ndodhë një fitnë. Edhe ka thënë Imam Ahmedi, e tedri me fitnë, a di se çka do të thonë fitnë në këtë ajet? Ka thonë, el fitnetu e shirk, dhe më thënë, fitne që i godet ata njerës që i kundrështojnë urdhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është shirku. Se thotë, la'allahu idha radde ba'dha qawlihi, en yaqa'a fi qalbihi shay'un min az-zayqi, fe jahlek, dhe më thënë, sepse kur njeriu e kundrështojnë urdhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe thëtë Allahu i hedhë në zemër ati një devijim edhe aj shkatrohet, dhe më thëmë që mundet të arri deri në shirkë. Kurse ajeti vazhdojnë, entë usibe hum fitne, e u usibe hum adhebun elim, dhe thëtë se mundet me ndodhë një fitne, dhe thëtë sprovë në dunja, ashtë për qëllim, pra sigur e ka bo tefsir këta jetë Imam Ahmedi, se ndodhë devijimi edhe deri në shkallën e shirkut, ose e u jusibëhum adhabun elim, dhe më thënë, ose i arrin dënimi në akhirat. Edhe, dhe thëtë, pra në këtë rast, Imam Ahmedi, rahimahullah, i ka qërtu ata që e din hadithin e vërtet, dhe më thënë, e din se është hadithi e vërtet. Pastaj, pasi ta din hadithin, si e ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, ata vazhdojnë me fanatizëm të ndjekin mendimin e Sufjanit, ose mendimin e Ebu Hanifes, ose mendimin e Shafiut, ose të kujtë qoftë prej djetarve, ose, si që është titulli temës, nëse e din hadithin edhe e pasojnë prisin e tyre edhe pse është në kundrështim me atë hadith, duke u arsjetu me arsye të kota, dhe më thënë, duke thënë, në babalartë të tonë kanë qenë kështu, në 500 vjetë e kemi kështu fejnë, dhe thëtë ju nuk dini ma shumë se hoxalartë, kështu me radhë, dhe më thënë, për mi justifiku veprat e tyre, dhe thëtë, nuk ka arsye, prandaj me Mahmedi Rahimehullah, dhe thëtë, si që thëmë, a i ka vdekë, në vitin 221 të hijretit. Edhe nuk është as prej vehabive, as nuk është prej fundamentalistëve, sikur pretendojnë armiqtë e sunetit, në më thënë për me refuzu sunetin, e etiketojnë me lloj-lloj emërtime, në më thënë Imam Ahmedi është prej dietarve të shekujve të parë të këti umetit, edhe ka thonë se dhe ka është një gjë e ditur, të më thënë për se cilin musliman, se obligimi i besimtarit është që kur t'i vije fjale Allahut, të më thënë në Kur'an, edhe fjale e pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem prej sunetit të vërtetum, nëse njeriu e di këtë, atëherë është e qartë për se cilin besimtar se është i obligum të pasoje atë fjalë. Edhe është i obligum të punoje si pas ati urdhri, ose si pas ati udhëzimi që vjen Kur'an në librin Allahot ose në sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi vasallem. Edhe në qofë se atë fjalë e kundrështon kushdo qoftë prej njerëzve. Se këtë nga ka urdhru Zoti jon subhanahu wa ta'ala, edhe kështu nga ka urdhru pejgamberi jon sallallahu aleyhi wa sallem, dhe më thënë që ta pasojmë
librin e Allahut edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj edhe Imam Ahmedi këtu ka tregu frik prej dënimit për atë njeri që kupton sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj kundërshton atë duke ndjek fjalën e dikujt tjetër, ka thënë se ati, do të thënë, mundet mi ndodh devijimi në zemrën e tij, edhe t'i vije shkatrimi në dunja, do të thënë duke deviju, edhe në ahiret duke e marr dënimin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe për këtë argument është ajeti që e ka përmend Imam Ahmedi rahimahullah. Edhe ajetet këtilla ka në Kur'an edhe tjera, si që është fjale Allahut, felemma zaghu, e zaghë Allahu kulubehum, dëmë thënë, kur ata devijun, Allahu u a devijoj zemrat, dëmë thënë, me që ata kundrështun udhëzimin që ju a ka dërgu pengamer, që ju a ka dërgu Allahu subhanahu wa ta'ala, qoftë liber ose pengamer, atëherë, Allahu i ka deviju krejtësisht, dëmë thënë, i ka largu prej rrugës së ti, sepse ata nuk i kanë pranu udhëzimin e ti. Dhe më thënë, edhe në këtë fjalë të Imam Ahmedit, rahimahullah, ka paralajmrim edhe ka qërtim për fanatizmin e ndjekjes djetarve pa pas argument prej Kuranit dhe sunetit. Edhe ka qërtim të rept edhe kërcnim për lanjen e veprimit si pas Kuranit edhe sunetit, edhe sepse kjo është, dhe më thënë, e barabart me shirkun në bindje. Çka përfitohet prej kësaj fjale ose prej këtij tefsiri të ajetit? Do të thënë, në një ndalesa e pasimit të verbër taklidit, do të thënë, për ata që e di argumentin edhe e di mënyrën se si argumentohet me ta. Do të thënë, edhe kjo është me rëndësi, se çdo më thon që njeriu që s'ka dituri, nëse dëgjon një fjalë, një ajet ose një hadith, edhe mundet mi kundërshtu të gjithë djetartë, duhet me ditë vërtetësin e argumentit edhe duhet me ditë mënyrën e argumentimit me atë argument. Edhe në qofë se e kupton këta, atëherë nuk i lejohet me pasu dikan tjetër edhe me lën atë argument. Edhe në ndy, ka thënë Sheikh Fauzani, hafidhahullah, dhe më thënë se kjo është argument se lejohet taklidi, dhe më thënë pasimi për atë që nuk i di argumentet. Dhe më thënë duke e pasu dikan një djetar të cilit ja beson, dhe më thënë i beson për diturin që e ka, për fetarin, për moralin e kështu me radhë, edhe dhe thëtë ka besim të kaj, se u dhëzën si pas sunetit me nga merit sallallahu aleyhi ve sellem, atëherë lejohet me pasu atë pa i ditë argumentet. Mirë po, në rast se e kupton argumentin edhe mënyrën se si argumentohet me ta, atëherë nuk lejohet të thot me lanë atë argument për fjallën e askujt. Pastaj ka thënë autori rahimahullah, an Adi ibn Hatimin radhiallahu anhu, anëhu semi an nëbije sallallahu aleyhi ve sellem, jakra'u hadhihi l'aja, dhe thot, transmitohet se Adi ibn Hatim, radhiallahu anhu, e ka dëgju për nga merin sallallahu aleyhi ve sellem, duke e ledzu këtë ajet, i të khadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbabem min dunillah, dhe më thënë se ata i kan marë, ose i kan ba murgjit, edhe rabinët dhe murgjit e tyre të adhuruar krahës Allahut. Edhe thot Adi ibn Hatim, radhiallahu anhu, kultu lehu, inna lesna na'buduhum. Dëmë thënë, ne nuk e kemi adhurua ta. Dhe thot, rabinët janë djetarë të jahudive, kurse murgjit janë i badetgjit, ata asketët, si thonë, të krishterve. Sepse, dhe thot, te jahudit të qifutet ka dituri, rrëth librit Allahut, të uratit, mirë po ata e kundrështojnë atë për krahës dituris që e kam. Kurse murgjit, dhe më thonë të krishtert, më shumë cilësohen me ibadet, jo me dituri,
se ata nuk kanë dituri për udhëzimin që e ka shpall Allahu subhanahu wa ta'ala, por kanë bëj ibadet, dhe më thënë, pa dituri, kështu që kanë deviju të dy grupet. Prandaj Allahu ka thënë se për ehlul kitabin, për qifutët edhe krishterët, se i kanë adhuru djetarët e tyre, rabinët, dhe më thënë që janë djetarët e jahudive, edhe murgjit që janë ibadetxhit e krishterëve, i kanë adhuru krahas Allahut. Kurse Adi ibn Hatim, radhiallahu anhu, që quhet Adi ibn Hatim at-Ta'i, është sahabi i njohur, i cili përpara ka qenë i krishter, pastaj e ka pranu islamin, dhe më thënë ka bo hijret të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, ka vdek në vitin 68 hijretit në moshën 120 vjeqare. Edhe gjithashtu, dhe më thënë, është prej sahabeve që kanë transmitu. Dhe më thënë, ai duke e ditë kohën kur ka qenë prej ehlul kitabit, ka thënë, i ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, inna lesna na'buduhum, dhe më thënë, ne nuk i kemi adhuru, sepse ka mendu që adhurimi, ibadeti është vetëm mi bo ruku edhe sejde, edhe mi bo, dhe më thënë, kurban ose kështu. Dhe më thënë, mirë po, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ja ka sqaru, çka do të thotë, se i kanë marrë ata për të adhuruar, përveç Allahut, i ka thonë, e lejse, ju harrimune me e halle Allah, fetu harrimune, dhe më thënë, a nuk ja kanë bo ata haram atë që Allahu e ka bo halal, edhe ju e keni logarit për haram, ve ju hillune me harram Allahu fetu hillune, edhe ju e kanë bo halal atë që Allahu e ka bo haram, dhe ju e keni pranu si halal, fe kultu bela, dhe më thënë, ka thonë, po, ashtu është, ka thënë, kale, dhe thëtë ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, fetilke ibadetuhum, dhe më thënë, kjo është adhurim ndaj tyre. Transmetojnë Ahmedi dhe Tirmidhiu. Dhe thëtë, kuptimi i adhurimit edhe i shirkut, është me këta që e kanë pranu ligjet e atyne që kanë qenë kundrështim me ligjet e Allahun subhanahu wa ta'ala. Do thot kur ky sahabi i madh e ka dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke lexu Kur'an, duke do të thon kur e ka citu kët ajet ku tregohet për çifutët dhe të krishterët se ata dietarët edhe adhuruesit e tyre, do të thon ibadetxhit e tyre i kanë bë të adhuruar përveç Allahut. Ai nuk e ka kuptu atë, sepse e ka ditë se këto janë fjalë të shpallura prej Allahut. Mirë po ai, si pas kuptimit të ti, nuk i kanë bë ibadet atyre, kështu që e ka pyetë pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem, edhe pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ja ka sqaru se adhurimi ndaj murgjve dhe ibadetxive ka qenë duke ju bindë atyre në lejimin e asaj që e ka ndalu Allahu, ose në ndalimin e asaj që e ka leju Allahu. Dëmë thënë duke kundrështu ligjin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Do thëtë edhe ky është argument se bindja ndaj krijesës në kundrështim me urdhrat dhe ndalesat e Allahu subhanahu wa ta'ala është mëkat ndaj Allahut dhe është adhurim i krijesës krahas Allahut. Dëmë thënë është shirkë. Sidomos dëmë thënë në vënjën e ligjeve që janë kundrështim me ligjin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Këtu thotë Shekh Fauzani hafidhahullah, dëmë thënë prej kësaj, përfitojmë se bindja ndaj dietarëve ose kujdo qoftë tjetër prej krijesave në ndryshimin e ligjeve të Allahut, kur ai që bindet e di se është në kundërshtim me ligjin e Allahut, do të thënë nëse dikush e di se ligji i Allahut është i kundërt me urdhrin e filanit, por i bindet atij, atëherë do të thënë me këtë ka bë shirk.
Nëndy, prej kësaj përfitohet se caktimi i halalit dhe haramit është vetëm prej hakut të Allahut. Më thënë është e drejt vetëm e krijuesit subhanahu wa ta'ala dhe askush tjetër nuk ka të drejt me ndërhy në këtë çështje. Për me këtë hadith të më thënë sqarohet edhe një prej llojeve të shirkut, që është shirku në bindje. 4. Do thëtë, kjo hadith është argument se atë që nuk di, duhet me mësu. Do më thënë, ja, mi dhonë gjykim. Sepse në pamje të jashtme, duket sikur sahabiu Adi ibn Hatim, radhiallahu anhu, e ka kundrështu ajetin ose fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, do më thënë, ajo ka qenë pytje për shkak mos diturisë të ti, dhe atja ka sëqaru për nga meri, sallallahu aleyhi ve sellem. 5, thotë që këfozani hafidhahullah, thotë, pre kësa kuptot se kuptimi i fjales ibadet, është kuptim i gjerë. Si që ka shpjegu i bëntejmija, rahimahullah, se aja është zdo gjatë të cilën e do, Allahu dhe që është i knaqur me ta, qofshin ato fjalë, ose vepra të dukshme, ose të brëndshme, më thënë besime, ose vepra të zemrës, të gjitha ato janë ibadet ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe nuk, më thënë, nëse i drejtohet ndikuj tjetër, atëherë është shirk. Wallahu a'lam, wa sallallahu a sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad, wa ala alihi ajma'in.